Likaj për ndërprerjen e debatit dhe kalim votim për mandatarin dhe qeverinë e Republikës e Kosovës. Kush është për? Vazhdo. 112 deputet në salë. Kush është për? Kush është? Kush është kundër? A ka kundër? A ka kundër, ju lutem? Prezent, a ka dikush abstenim edhe pse në bazë saj që ai kam numrat nuk mundet me pas, e janë 112 deputet në salë. 61 deputet Kuvendit Republikës Kosovës janë për, një është abstenim. Ka mundësi kolegë deputet abstenimi le dijet, bile dijet dhe publikisht. A është kolegu Zafer Berisha, kërkojmë falje kolegë, administrata e ka për numërimin e tillë, kërkoj falje. Do të thotë me 61 deputet, 0 qeveria e Republikës Kosovës. Kryeministri edhe...